Que obras tipo criar? Curso é ruim, eu chego tarde. Një mje fjallë, zuajnë bashkë në mje dorë, dadi mje ashtë të kërko një mamushe, gjë një drenushe, kërko një lule dere, gjë një përkëzirje, kërko një kapos, gjë një kokë bosh, kërko një qenus, gjë një mjush, kërko dite, dite të tëra, dhe të gjësh pa fund gjëra. Thank you.
Johnny Magali. Eu sou o John. Eu sou o Jarko. Albana, que te admira y a venir a mí.